ëmbëlsira të shpejta, të shijshme dhe shumë të thjeshta për të përgatitur. Si fillim, për këtë recetë kam përdorë rreth 200 g biskota Biscoff, siç ju tregova edhe tek video paketimin, 80 ml gjalp i shkrir. Do t'i përzihem mirë gjalpin bashkë me biskotat. Tashmë që biskotat janë zbutur bashkë me gjalpin, do t'i lejmë në njan, sepse do t'i përdorim pak më vonë. Ndërkohë në një enë kam hedhur rreth 300 g mascarpone, 100 ml pana ëmbël, unë kam përdorë pana pluhur, ku e kam përzirë me 100 ml qumësht, por më përdorën edhe pana lëng të gatshëm. Do t'i përzirë mirë deri sa masa të trashët plotësisht. Pasi masa është trashur, i kam hedhur një lukë krem biskotash. Vazhdim të përzihem përsëri. Kremin e biskotave mund të kërkoni në supermarket, në emrin në të cilën kam vendosur në klapa dhe mund të gjeni. Kremi është gati dhe tashmë do fillojmë me përgatitjen e ëmbëlsirave. Për të përgatitur këto ëmbëlsira, kam marrë këtë tavën që është për të bërë muffins ose cupcake. I kam vendosur qese në mënyrë të tillë që ëmbëlsirat mos ngjisin. Si fillim, tek tava do shtrojmë biskotat. Nuk do t'i mbushim plot, sepse do lejmë vend edhe për kremin. Pasi ke vendosur biskotat tek tava, do t'i ngjeshi mirë me anë të një luke. Veprim në të njëjtën mënyrë me të gjitha të mbeturat. Tashmë kremin do ta marr dhe do ta vendos tek një nga këto qeset e pasigjerisë, sepse e bën më të lehtë vendosjen e kremit tek biskotët. Nëse nuk e keni, mund ta vendosni me lukë. Vazhdojmë të mbushim biskotët të gjitha me krem. Lartë do t'i drejtojmë. Sipër kam hedhur krem biskotash. Do t'a prahapi me lukë në të gjithë ëmbëlsirën. Dhe në të njëjtën mënyrë do të veprojmë me të gjitha të mbeturat. Do t'i vendosim në ngrirje për 30 minuta, që kremi të mpikset paksa dhe të ngri kremi i biskotave, siç e shikoni edhe tani tek video. Nëse anësoret nuk janë shumë drejt, mund t'i rregulloni me anë të një luke ose me këtë ndihmësen e kuzhinës që po përdorun. Do t'i hiqet qesja. Dhe do t'i dekorojmë sipër. Unë i kam dekoruar me biskota, por mund t'i dekoroni sipas dëshirës. Ëmbëlsirat tashmë janë gati.
një ide e lezetshme dhe kur keni mysafir në shtëpi, mund t'i përgatisni për t'i qirasur. Nëse provoni këtë recetë, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.